Ky emision përkrohet nga Qa din fmija qo? Logikonomia Astronomia Mikonomia Agronomia Logikonomia Autonomia Gastronomia Taxonomia Qa din fmija qo? Logikonomia Mënësi mos më njetë Po po. Çoj, është e 50-ta, domethënë logjikonomia e 50-të sond. Po po, pi hapëm zor pe pe. Hajde. Bash e 50-ta aty. Okej. Okej. Pse ke qenë me ti? Po lojën tash bal dhe me kadim. Ky un nars e Johnny zi dhe mos më njerë. Rale ko, hajde pian. E Johnny zi dhe mos më njerë. Koncentrohen në djem. Jo, jo. Syt kokër, syt pes bangsh. Pes bangsh. Ty po atë jam në ti? Igli. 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 Igli, Murati, Murat. Pa. Murat. Murat. O, në shpat. Shpat. Me bismillah. Pes. O, në shpat. Ti e shpati. Shpati. Hajde. Hajde, okej. Po e nisim logjikonomin e 50. Deri tash i kemi transmitu 50 emisione këtë vit. Falënderit gjithë shikuesve të logjikonomisë. Falënderit gjithë partnerëve të logjikonomisë. Sonde kam me fol për ushqimin, për cilësinë e jetës, çysh ushqemi na, çysh jemi ushqyer përpara, edhe pse jetëgjatësia është nuk është e kënaqshme në Kosovë. Mirë, e kemi thirr disa ekspert, jemi mundu me shtjellu këtë temë. E kemi thirr një kasap, Murat Kasapin, prej një mishtores shumë famshme në shehër, në TTTP, Tehu i Thikës. Murati është legjend i shehërit, njëhet si kasap, çaho, Murat? Ha? A, mirë, mirë. Njëhet si matë vjetrit në këtë vend, po ashtu disa statistika të frikshme që i ndëgjova prej ti, deri tash i kish prej 800.000 lëp. Në më thonë, është, wow. Thon, është super numër, ha? Ua qa krimi, Allah, ua qa krimi. Ja, që hadë më më sëmë shërda, ua qa makabre. Se aje ljupa nuk shuhet vetë me të ardhë me thonë e këm, hadë se e këm kuhen më thejrë, adin ting dong zili me të bo, hadë se qësë ju pelqen mishë, jam gjumni. Nuk thëtë, ljupen du të me morë, me shtrinë në tukë, edhe mi hi thikë, apo këpëtën, mi janë zirë shpirtin me që të didurë duhet ljupes, të ndryshë s'ki. Adin mësë bëni po dollë, ja bëni, ja s'bëni, ja nej. Ljupen e kopë e thejrë, janë edhe këtu puconkat, si altia, adin që mja kërsit lullet balit ljupes, po unë e këto se preferej. Ja, nuk e preferoj, kam qef direkt, adin direkt me prej ljupen në fyt, që adin me bismillah e bëj, që to e kom parim njët, adin që me fillit, që thunë. Murat, se shkove këgjelar, ke meta pa i prezentu dhe tjertë. Hej. Pra, më falë, ke prerë 800.000 krerë ljupë? Po, të s'po foli për pula, se pula 3 milion. Wow, wow. Që atë jam nalë, dikon një 3... Më do pula nuk i ke fut këtë statistikës? 3 miliona, 13 miliona. Ama pulat nuk i kom prej, pulat i nuku. Aden kap, trupin kënej, kapapa, kryt kënej, e dhe me thonë si kom registru ato, se ka një 3 miliona, 13 miliona, se mu pa të arxhu fletore, as i kom qkru e mu. Mu s'para arri të kuptoj. S'para arrin t'akupta. Ta shqa me boti, s'para arrin, po pulen, po thëmë që njën pika pelash, janë nuk ka kryt edhe shkajtu për me qatë ajo që aty. Aja është momenti se vërtetës, kër kryt o kënej, trupi kënej. Mirat, okej, vishpak, se të prezentoj. Mirej, po ashtu është një vegan. Oj, bovës vegan. Vaj, së po unë, po. Vegnitus. Vegnitus. Qa është vegnitus? Vegnitus është ma shumë, është ma e reja, dhe me thonë, ka dollë, pardje, ka dollë, se... Asi mira? Ju, bre, jem edhe unë, ta din. Na bobës nuk fulim as me të shpis, as adin dohëm, nuk ja dojnë a fort mirën, as vetë, a bëdin. Ka jetë? Na ushqim me energji. Qysh ushqeni me energji, s'po këptaj? Veç me energji njëre, apëdin, shambull, që është të veç, edhe, që vese, ku morëve qita,
Çfarë? Shikoj, pas të se mbjen të fekt, ka një herë, veç po? Si të mbjen të fekt, veç gjumë aftyrës do. Po, më në fanë. A përden se, unë... Disë po të këtoj mbi qëfar energjie, që ushtjen, qëkar... Qëfar ushtimi ju qënë organeve të, që ush funksionan trupi jetë? Energji. Rëj ma, rëj më najë sanë? Oj, oj, bobës. Ti biletë më së më falë heshtë, ti këke kriminalë, ollo. A ma më më lëtë. Dishka dushë mjë shumë. Kër bjerë në shi, për shambull, one e le që guen shta. Edhe pi, qatë uje pi. Që mos me arzit ujën e të natyrës, ollo, të tokës. Edhe u lëkë në shpetem. Na e ratë fik, qëti, qëti ujë, qëti apak, qëti apak. Tës pak ujë. Djali, djali. Qëti, qëti. Pra, tani, vazhdo, ku mbete? U lëkët në shpitem i këmë qumë manal, se i këna posë pusht, e kë, adin adhem kë shpina të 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 me pi ujë kështë, e këna qumë pak manal. Edhe, përshqejëm edhe me energji djelit, edhe... Qëtë e be ujë, qëtë e ujë, qëtë e ujë, qëtë e ujë. Djali, djali! Zgjohë tani, vazhdo, ku mbete? Qështu është që jam? Nuk hone, do me thonë. Pra nuk është jetë farë. Po këptojt një sanë. Falë, që shëpate amnin? Shpat. Shpat? Okej, shpat. Pse ki nivoj me maltretu vetën dherin këtë formë? Do me thonë, pse? Për qka? Cilë është arsyja? One, qëre, nuk e di thjesht, për mu është kjo krema, dhe qa i bën natyre, qa i bën kafshve. One, për vetë, qëre, për një me është dijet ekstreme, edhe përshkak dijetës ekstreme, unë e këm hek dorë, edhe për lest, kjerët, këm hek dorë, këm lujt basket shumë, po që tash së përmëja, së të upin me qua, përden se unë të vlotën, kërë nënë, edhe maj që ato ndurë se 3-3 gjatë ditës më bjenë të fekt, adin më bjenë... Që, apet, qëti uj, qëti uj, qëti uj. Kjali! He, po. Qa është kjo puna, ola, tani? Po ati që me ta pjek një biftek këthil, a dhe ta pjek haqin një biftek? Erën mja njës, po thëm me hongër, veç e erën mja njës, valoj besë që të këthil. Mosu po bëtallë se jesë aritovë, kape hani me shë hani biftek, energjia. Shkenstareshtë energjia në biftek gjinët. A shu se spjegoti Asus do e kësha probuar? Që është e ti personale, po mërej, Asus po me kuptu, po është personale ti. Shukës e do është e prezentojmë edhe mësafirin ton tjetër të radhës, i cili është një ekspert i ushqimit nga shteti shqipetarë, nga Shqipëria jonë e dashtën, i cili është ekspert prej vitit të largët 1998. Ju, si quroni më falë? Spari... Ju them mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Unë jam Igli Sparo, jam nutricionist me profesion. Emnin më falë. Igli Sparo. Igli? Jo, Igli. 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 Iglija, Igliju. Igli pra. Igliju, Iglija. Po që ke që më deformur në emrin, ola? Igli. Qa të fisë? Vec Iglija? Po tani nuk më të themi ke fisët, ola? Po daj një krasë një që akasha. Igli Sparo, jam nga Tirana, ola. Sparo? Thaq. A, thaq? A, në mirë. A, thaq që i furë. A, në mirë. Ju s'para besoni. Jo, në fisi. Mi, atër, Igli Sparo, a? Igli Sparo. Sparo. Unë e mendova që është Iglis, pas në përzime e mbjama. Igli. Igli. Igli, jamë. Igla. Igli Sparo. Atër, si ju shqenë Kosovaret, Igli? Së pari, Kosovaret nuk u shqenë. Kosovaret hanë. Po. Pra, është i vetëmi pobëllë. Në ruzullin toksor, që ka këtë. Si thoni kësaj? Mja pi cikun, mja njyë cikun, që është përth, adin mja morë të minët e përtejës. Ani, që është kjo mja njyë cikun? Po. Të mos mbese aty farë asë gjë? Qa është? Êshtë gjestë pagan, ola. Nuk po pajtu në ty, sepse unë personalisht i këm pa dhe italian, pasi që i përfundoj... Qëtë jasë atë përstë, qëtë jasë atë përstë, unë i këm po Igli dhe italian, pasi që e hojnë pastën, përmëndoj, ka një lëngë që mbetët në pjatë, e marën edhe një pjesë të bukës edhe e përfundojnë, dhe më thonë krejtë, e në gjyën. Po pra ta prodhojnë Ferrari, ke parasysh. A, është diska tjetër. Po pra tani, dhe, të këtemi të Kosovarë, një popull që hashtrirë. Po. Në kra, këshu. Po. Dhe me i dorë. A... është i vetë mi popull që kuptohet me njëri tjetën duke ngrënë pa folërë, a? Se, sa hi. Masi la dhe, o? Po, kjo përparësia, talent. Po, ku ha robi është rjo, vla? Ngrijet robi, ullët në ullëse dhe hasë njëri, o, vla?
edhe ajo. Pastaj edhe atë talionin që sapo përmende. Mund ta dokumentosh që s'ka qenë shqiptar. Arpresh. Ai ja, nuk e di, nuk e di. S'ka mundsi, vetëm shqiptari ka këtë. Tashum. Pastaj edhe keni edhe ato si thon asaj që futet robi dhe ha aty, si është çepaptor. Pa është të mërshme valla. Çepaponi apo çepaptore? Është të mërshme. Si on ato që hajn ato çoftet, çepapat. Çepapat. Po ha e ha robi atë? Ja dërgoj stomakut atë? Po. Po jo më lal. Pastaj edhe është i vetmi vend. Shqiptarët janë i vetmi popull që futet në market dhe del me 12 bukë. Çashtë. E vërtet Brumi, po e pajtuna, pajtuna Brumi ka si gjithmonë pjesë e kulturës sonë. Po e kuptoj. Pastaj nuk ha të gjitha ajo bukë valla. S'ka popull në botë që konsumon shumë bukë. E vërtet, e vërtet, e vërtet. Po veç derisa më të lidh këtu, unë kam pa për shembull, ha. Ma çete çete uj, çete uj, çete uj, çete uj. Allahu ne bëftë ka kthiu. Mirë. Ai okay? Për shembull, i kam pa edhe francez konsumojnë brum. A ke pa sa shumë konsumojnë baget për shembull? Wow, wow. O vllai tani mos ma kraso mua bukën e nënës e mine që ka këtu i vesh mball me bukën e një zonje franceze Madame Claire për shembull, e cila është nga Paris dhe gatuan për audiencën ajo. Bën bukë bagete, eh? Është kaq bukë, po me dy kafshat e hatë. Nuk është bukë kosovare ajo pasaj. Sojugu. E di ti çfarë sojugu? Mirë, da sujugu në kemi, e kemi trasugu. Sujugu, sujugu është një zorë me ca mbetje brenda, ova. Kaq, pastaj këtë gjuar si thonë, a i e ka sujugun më të mirë se ky, sujug, sujug, a i sujug ky, kaq. Nësë para rita kuptoj, ova, sujug është. Dhe themi, ky është më i mirë se a i, e ke partit në njerë si bë sujugu. Ja, i e futur së... brenda me shikosh se që a i fusi brenda. Ja, së kam pa, së kam pa. O në aur e bëjnë, në aur. Mirë, së po të kuptoj, a ushqehemi mirë apo nuk ushqehemi mirë? Qa mirë, jo, dha qa fletë, tani. Keq fare, dhe në Kosovarët, themë, nuk ushqehen hanë. Hanë sa për në bajt shpirët dhe hanë. Mërat, o mërat, po. Qa për thuti, qa për ta mërmene, apo pajtuar shtim me këtë... Ja, valla, s'kesht të ngu se, mi pas ka qënë kjo ademi dhe një 12 bik api polonis, mi marë, wow, wow, wow. Jënë të marë, veç mashallë e kuf që biku, dhe një 7 mështira, e nesë e kësë me të në Netflix. Sa i mira i ai gjynof t'ja fuzër shtikën ati. Nalë? Se. Ka... Nesë e këtyne i naj... Po, që ti uj, bre, që ti uj, se. Që ti uj. O, djallë. Djalli, djalli. Shu, Allah ja kësha bo një biftek, shpejtja, kësha pjek në dyon, bile e rënë mjanin. A? Vitë pa, kë i Shqipnis po thë që na nuk është që mirë. Po, li, pa, pa, që adhe kë i Shqipnis, po na nuk është që... Na i kem që bapat matë mirë. Së gjukun e kem matë mirë. Në me thonë, na hojmë në kom. Na hojmë ratë, na hojmë në kerë, na hojmë ullë, na hojmë me gojë qelë, na hojmë me gojë mshelë, na hojmë mja prishë. Se këta s'hojmë mja prishë këta Qipnisë. Ta mja prishë e kanë krejtë tjetër koptim, po mështi ma nejë. Dhe me thonë, na hojmë sëtë për nesër. Ljeti që a thujnë këta, na hojmë mirë, vlo, na hojmë mishë. Shumë, shumë. Po, ljeti që a folë kë. Ma sholla i kufë që shfarë që e ma që edhe shtatë. A për dhe? Ma të djallë e ri, nesër mund me kriz lufta 4 bëtërore, ti du të më koni pregadit. Ky popull du të më koni pregadit. Nesër me kriz lufta, po e Rusia që jalë shëj, ato të ma hovë katë Ukrajinës tash, me 6 gryka. Ato veç janë dra majet aty të rak, edhe ja, ja më në tënë këtë tjirat, edhe ty të kërset lufta. Du të më koni ka shumë na. Me qafle tani ti, që duhet kemi pregadit të duke ngrën su gjukë. Duke ngrën su gjukë, du të më hongër su gjukë, du të më hongër mirë, që kështë hem për kërë, me dëru. Duhet hash fibra, proteina, nuk jarë, nuk është su gjukë. Mërat, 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 le politike, le politike, ti këthejemi emisionit tonë, temës që ju kom thirë. Që le politike, po ko do me njës të luftën pa meshbe, ushtëria do mesh, që e ka folti, që që thët vetit njëri shqiptare se hamishin. Aj që s'ta hamishin, aja kokraut bashit, aj që të mprit. Aj, për një kokër barit që të më pritë. Unë i kuptoj pak këtu gjenerat e reja që nuk përdojnë me konsumu mishtë koqë shumë. Të është edhe shkenstarisht. Që është të dëmshme tani? Që shkenstarisht, që shkenstarisht, për kalë zëti muaj, shkenstarisht, na qenë ka mirë me kone dhe bolash. Shkenstarisht, shkenstarisht, na qenë ka mirë mos me hongër mishin, shkenstarisht, me rukomt. Ajo në dënë, i në këzuku në ka do leshit, a shkenstarisht qenë ka mirë me rukomt. Ta është burri me mosteqe me pincet në duhe. Se bani bodon, hani mesh, hani konsumën i mesh, mishit fërcen, kur ha mesh je i fort për luft. Edhe je njeri mirë.
Martënë, ka bëni fmi, bëni hec, let hec, Kosova, let hec, Shqiptaria për para, Martënë, bëni fmi, hani mesh, sa ma shumë, qështë. Mirë, a... Kjo është farbiku, ma shalla i kuf, qërë. Wow, oh, so cute. Ani po mdhim se që po është. Ani ani njësër i një thikon e këti. Atër, kriminal. Po e vazhdojmë ma abetin me këtë termin e ri vegnitus. Qa të me thonë vegnitus? Qete uj, bre, qete uj, qete uj, qete uj. Qete uj, va djallë. Oh, thanks, thanks. O, jo mund, bre. O, shumë mund, jam. E, qysh, bre, të kasap, o kriminal. Qysh, mja prej kryt pulles. A, bedin. Hajt, më shëli sytë edhe me në e vetën pak. Po? Qa? Hajt, qëre, për shembol, ti e pulla, më shëli sytë, edhe imaginaje. Më dhe, bre? Edhe hena i tipi me thikë ndorë, në dhomë. E, në thot, ku është filan pulla që ma kanë zonë parkingën, dje, ku është? Edhe pulla merë me ikë, se këto pullat jenë të ngathta, nuk jenë të shkathta. Vë, veç kër e shë vetën, qështë dhomës, se s'din ka me ikë, adin pak i jabë më në vëtë. Më shrejtët pulla. Edhe vapë të shkën edhe me një në komë, janë zënë dy komë të dhe janë nuk kryta, përdin. Në, qashtë. Adin me në vetën pak në qëtë pozitë. Apo më gëndi mu, pëshel, a, qashtë. Veç pak, qobë, qobë. Se s'pim shetë të sytë njëherë, edhe menu që apë thëmën e. Uaj, naun, bre, jo mund, nauna qëllum, nauna të abën një tepsi me orez, pulen me disë tepsije, një biftek anë është kënej, tërshia po, adi që kur të shtryllë një gjua të langu i tërshisa nej, një gotë ajrana jo gërta aty, për skajt edhe me hongër fort me njy. Se s'pim bënë që to? Që të bre uj, që të uj, ja, po se... Gjalli! Po tani nuk duhet shko dhe në këto ekstreme, unë jam i pajtimi që të mos pritin kafshët, mirë po tani të mos hash dhe vez, konsumon vez? Jo, as vez, kur gjithë. As vëtë zimes, Hana? As qëmë, shtë as vez. Allah, i gabema belin një dhe cëpa në ditë dush mi hongër. Ose gabema, mo? Jo, se veja është e konceptume që prej soj më bu pulla, jo me hongër vena. Mja nëllë rritën, apo kuptën? Po i danë bre birë, i danë dëvo, mja qitë pulles me rakhlësht në tu, tira të hanë. Një dhe copa bilendit i këshë zba pa i hangër heqë. Zbanë. Pastaj të ju kosovarët që nuk gjonë njeri ju, nga ekstremin e ekstrem, njeri që ushqet keqë, dhe tjetëri që nuk ushqet fare, kuptën? Tani, kam një pyetje për ju. Përse kosovari helmohet që në ditën e parë që kalon kufirin pra del në anën shqiptare. Po mësoj që na i ushqim që jo, pra. Ka qenë... Nga që keq ushqehet në Kosovë, dhe kur del në Shqipëri, han ushqim cilësor. Dhe organizmi reziston, në? Organizmi është tip muskuli. Aje reziston, është si tip bodybuilding. Muskuli në fillim digjet, pastaj mësohet, në? Dhe organizmi kosovarit në fillim reziston, pra ka refluks, dhe pastaj dikur mësohet me ushqimin cilësor dhe e te kalon këtë problematik. E, kur pëthu ushqimi cilësor... A, qete vërë ujë. Gjalli, gjalli. Qete ujë. Ja, ja, biko, që është farë biko? Mua nuk më po përshqipje. Qa. Nuk më po përshqipje fare. Po të bënë, bre, nga... Fare unë më po përshqipje, po unë ushqem në mënyrë shëndechme. Ani. Pra unë konsumoj fibra, fibrato, vibracione. Po. Pastaj konsumoj fara. Konsumoj salmon. Oh, shumë mirë. Pastaj salmontos. Pastaj salmonito. Pastaj salmonare. Salmosutro. Dhe gjitha këto janë pra ushqime që të mbajnë ngopur, po ti nuk shtopesh. Pra rrinë fit. Dhe këto janë shumë kualitative. Po, natyrisht që janë kualitative, nuk po dyshojmë. Ne shqiptarët e kemi traditë ushqimin në mënyrë shumë cilësore. A ta merë menja që më në më mreti mu. O, më rap. A tani nuk jemi ardhur këto për të matur forësat. Jo, pa që për shumë për teshëm, unë e ti në komunikacion. Ose që ju dytë bashkë në menjasi, edhe me mu për teshëm komunikacion, edhe për dalim për kopën për rehëm. A ta merë menja që? Ja, më mrej sigurët. Që ty këto për hekëm, që ti? Unë jam mund. Po unë jam i qetë në komunikacion. Po që unë të kopë, nëse të kopët njëri në komunikacion. Po qëtë më kapë është i mua? Po të kopë, në të thëmë, hajde dej për jashtë, pse ma zunë në venin, hajde që kush fiton që aty? Unë nuk të kam zunë venin, në vla. Po ma ke zunë që unë të dule pa kesh ty. Se po që unë për du me të kopë, shë. Halirë në rrugën fare. Po që unë e përdu me të kopë, dalë edhe për jasoj dire, sa ne e atë kopi. Po ndoshtë të dhe rezistoj, ku i di? Mas të luta, ku në shë jemë? Ate aqesë në prove, që të.
O, burë, ka do hëllë vlo, se në emision jena, qa e bikë, ka për të mërre. Do hëllë vlo. Unë e vesë po thëmë që është... Në emision, që nga thirë, që e ekspert, je kasap, dhe më thonë, je maj mirë në shëherë. Vesë për që ta të kena thirë më fullë. Pa, për një po thë, ho, fora, tha, ho, këti bra, si zogu. Pa, një dhe le, kjo ka punë të veta. Mishë, jo vlo, mishë, mishë, bifteko, mishë. Pa, mishë, jo vlo, të helmi gjallë. A, igli. Apo na tregon se qysh duhet me ushqy një këmb. Tani, për këtë mund të flasë gjëre gjatë, mirë po... Kur kujtoj ushqimet kosovare, më kujtojnë shumë gjëra, pra tani më kujtojnë flia. Pa, flia është e jona, shumë e mirë. Qa është e jona, dhe, qa fle? Flia është ushqim mongol. Jo, qa është flia? E para, duhet të sharojmë qa është flia. Flia është qull. Qa është? Pastaj, përsëri, si për qullit, qull. Ja, si piqet ai qull, edhe i qull. Qasht. Pra qull, qull, qull ti bëhet kaq. Dhe pastaj tensioni pip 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 pip. Po. Po, ato pajton. Sidomos ne. Ma thuaj vetëm një gjë pozitive që ka flia. Vetëm një gjë ma thuaj. Është shishme. Po. Po çash shishme valla. Sidomos ne kur e han me djath, që han nesër të pak mjalt, ne djath e ne. Edhe ngjyn mjalt. Valla unë të kokna më rap. A? Unë të kokna më vaj pas. Edhe unë shumë. Apo. Ço, vesh, kape, kape, qëti ju, qëti ju, qëti ju. Ço, po jam atë. Oh, thanks. Qëre, Bobës, une në qëto lojna jëm hipi e onës emocionale ma shumë. A vete, jo ma shumë, po peks bi onës emocionale. Se jëm ku një herë, të e bu një dokumentar njëri, në akun shumë sik dokumentar, në akun të bu, edhe në ra hisë me shku ashtu me një thërture, Bobës. Edhe tash, ku shku më thërtore, o, njeri kër e kom po vichin të e pru ka dalë dalë e beshin, apedin, për me qita aty të veni, ku i keqin, apedin. E tash, unë e isha kamerman, apedin, se më kun kamerman i dokumentarit, edhe nuk më isha me ik shikimin, në dashke me këshyro vla, apedin. Edhe që të më vichin, o, shfar vichin, për si zemër, apedin. E tash, unë e isha ka pak me këshyr kështë objektive, në adin mës me patje që ka pëndodh, po prap se prap, unë me ke fokusi, u dashke me këshyrë në kamera, përden. E që të më vishin, e metë nona vetë ajo ljopa që atë e këshyrëke, pak të qysh janë isa me amore dhe i natë, qysh së për reagëna, përden, se vishin e vetë e që tënë, edhe e therën, la, ja lidhën dy kont, dy durët, e therën, e kithën e vla, përden. Pa, pas shë ljopa, ja ljopa së reagënë, se ljopa është, ljopa është ljopa, mushkë, shë ajo, mu bën ljopa, dhe më thonë, nuk shë ajo. Edhe dy durë, ku s'ka durë, kom i ka, katër kom, i ka dhija. Gjasht kom të rezija, nëse e nga të fullë për të rezin, në në bilbili s'o ka ku të vis, për hatër djali të vis, pjesa tjetër vis djetë, të se në... Më zi, më së nëzim, më s'ka dalët. Kje për thakë shurë ke liu, papa, së më pajtë unë, shurë liu, papa, shre blanko, ajo vis, bari, nisët në mu, pën, shkon, as dhe, ako vis, hin, vici, thit, s'o ka kuën, del viqe e prej, viqin e prej ljopë, mishi viqit o maj mirë, zijet ma let, mishi ljopës është normal është pak zijet ma me zërë, po e ka dhe ato të vetën edhe mishi ljopës. Najse, e këshërkeve ljopa masanena, se sërë i arroku që andodhë dhe adin dikur, e bashkë për cilë, shak shtu pak fokusin, pak nonën e vetë ljopën, jo, o njeri që këshërkeve me ata sy inosend, ata sy pa fajshëm, ata sy si sy tiranit. Se e ke po ato tiranit që kanë sy një qikash. Jo, pa përse të ka këqyrë. E ka këqyrë? Po. A, dhe, rish ke vichin e vetë, po, apetin. Jo që ka... E jo e thërne. Që ta mërmenja që ka menu diqka ljupa në qatë moment, ti men një herë të psikiatri, më shku. Më shku të psikiatri, me bo një konsult, edhe tani më shku me hongër mish, me hongër buk, më forcu, me shtërëngu kom. Ola, onë t'jem shumë. Murat, që po të vesë ty, po kërkoj prej teje që na si këmbë, që pa rekomandon ti, me qka më e ushqy na? Mesh. Mish e s'badam, edhe aji. Neva dikush na badam. Dëm na bën në një bankat. Nën pes, gratë, laka. E nën dë? Nën dë, këtu bajanohet e rajshumë. Po, si për bënë kë do projektet mira, kë djali, kë Rifati e për cili, për bënë dëmini projekte shumë mira, i kom pa dhe majrët që të sene, po kë pjarë i që lënë mirë. Okej. Tjetër shka, në mishë nuk badëm,
Nuk po dam mishë, as Leopa së këshyrë që ashtu që tha e këshyrë viqin, se me bo me menu si të këshyrë Leopa, e këshyrë viqin me gjina, o shumë nese mas që që dit, kur t'je banderi se lamë. Apo këpëtën? Të sene nuk jena ashtu, mishë, sa ma shumë mishë. Me forcu, ushtëria dë mishë, popli dë mishë, aj që sa ha mishë në kokraot bashi. Po, e tha dhe ma herët. Po. Që, amun është, unë e këmë po, apë din të kalzu, apë dokumentar, po amun është për kejtë opinionin me kalzu, qysh e tym një ljopë? Ha? Qysh e mytë ljopën të? No, s'ka nevoj tani, në së te bëjmë... Ja prejnë, po, ja, po, po të vetë qysh e prejnë një ljopën, ja përshkru. Tash edhe o letësu puna. Se tash veç janë gjithë, për shemull bikët, janë gjithë më disë dy birave të hunës, jo është aja që karka, që janë gjithë edhe ngreja që në këdush. Tani e ki me pucankë, që të kalzua, pa ato se preferaj. E kem na aty e gëzimin, është i deçanit, a e mytë shpull, kry, dhe më thonë, rrug, lyp shpull, edhe e qëtë e mytë, dhe më thonë, në ven, e dek, shpull. Pa shpull, gëzimi, jo. Tani e ki i del dauti anej, edhe e lezik nej, edhe i frynë dytë për me njëherë në dy bira të vergë. Edhe ja kupin trunin. Wow, wow, wow. Kokra e kriminelit, ha? Tani e ki, shuj. Tani e ki mja qitë gunin lullet balit, edhe vesht, rrëp, mja ullët e poshtë, edhe ajo e qetë, dhe me thonë, në gjumë. Shfar s'kena. Veç zahmet është me bom muqu Leopa me thikë fëtë. Aja, aja, del pi kolosekit krejtë. Dhe më thonë, ba, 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 ka degraduar, ka degraduar, veç për nga lype, kur e lëshën u shtime, në adin për gabzherë që në grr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 
Nacini. E natën, për shembull, kur të bësh me flaj. Atë prendër zhejsh, ama sa ne, atën, yes. A ki koshijenës, ama sa ne, atë punën, a dalin që ato ftyrat e që aty në lupëve që i kemi të përpara. Yes, shondra, unë e flajë si kinji. A, ku jem të kinji, a, kinji, të më thonë, me një të prejme, ta që jasë në tokë, bilerë një ditë njënë, i thamë, valë, a kini, kap, u e thashë më falë, se më su dora, burë. Atën, e po, i prejme, të më thonë, ti, vesh menu pjesën matë mirë, kur panoramën menu. Kur del në tepsi. A po kuptoj. Finalen. A finalen tepsi atë është në pik. Që psh. Ja çat ata vegetën aty të knasbe, të knas mishë. Po, është kur ti mendosh që a çashtu. Çi ti u, çi ti u, çi ti u. Lutem ndalo, lutem ndalo këtë muhabet. E përpara kesh të thon o kon ma zahmet o kon me prej lap se u dash kemi au lidh kom të bike lopa. A ju kanë ikë në lopa? Moa jo. Ka njek në dup. A, ke po që e ka një farë. Nese. A ke po në e lup? A ju kanë thirë quha dhe me pasë e prej lup? Po. Unë jo. A ma ato e pa ta harru e pa ta kalu ma sa ne me kohën, a dim, po kur se kjo më konë fmi. Po tash si i rritën kër e gjirova dokumentarën dhe me thonë ke. Veq që sët shumë kë këna në tuve dhe kështë të bo mirë me mqunja hamburger me hongër. Po qashtu bre, po qysh mës me hongër, po qysh mës me hongër, po të knashtë. Hamburgeri nuk është se të bëndëm, djallosh. Mund të ashtë sepse ke kopa ngrën dhe mund të të këtjelë. Pa kjo është, ja, më e emisionit përshkojnë Hamburger King edhe peqarrusë në vidin me ka një vuper. Tani, mosi, pasi që vetëm, djallosh. Ves pak. Djalli, hajde. Tani, vetëm pasi që përmënde Burger King, unë zakonisht, se tani edhe unë para hamishë. Po, qyrë se para hanë. Po e para hanë edhe të para knasë, para e mytë të e hongërë. Hëpra. Po, mësë bojë para budallë. Hëpra. Tani, mua unë zakonisht para ha atë vuperin që kam. Qyrë se para hanë. Në burgerin. Qyrë se para hanë, po e para hanë. E para mytë, vëllaj. Tani, nuk e kuptoj që a fletë, po... Po që ajo që po thute me e para kuptan të që edhe mirë, bile. E para kuptan, qështë e para kuptan. Atër, mirë... Ape para hojmë, kej qështu kane... Ky... Bëj vegnitus... Po... Dhe me thonë, arritëm që me këthy në normalitet. Po, që... Djali, duhet më ushqy... Me hongër... Që unë e se ha mishin, po të kalzoj, unë e se ha mishin. Si nuk atër? Igni... Unë me do konfleksa, me do... Të më ka bo bajat se mishin tjetë në dhamë. Qështë se ha mishin? 2016-ës më ka meti cupë që të halasun e heku. E që ka ndodhe me ty tash? Ja me, po bëja e gore, sa e mishë, hajë që sa ha mishë, na e kokra të bashit. Mirë, atër, te pysim Iglin, Igli, disa këshila, që ka të hamë që të dukemi me mirë, ose
që të kemi një jetë më kualitative. Mesh. Tani, unë nga ana profesionale mu duhet të them që duhet hash fibra. Mirpo që mishi ka atë të vetën, ëh? Po. Me parahoka pra, është pak mesh. Ka protein. Mishi është e nevojshme, po besoj shumë për. Po pra. Mishi mirë thil dy nëna. Ço ashtu. Pra, ai ça mishin? E skaloi. I para thil dy nëna. Debati këtij emisioni, domethënë pra, është diçka tjetër. Mishi e ka atë të vetën. Sidomos qoftja. Ajo është, ajo është me kajmak. Me kajmak ose. Tash gana profesionale më duhet ta them atë që nuk e mendoj vet. Çashtu. Vallahi si ka ardhur në mesën e kom ditë që e çkuq mishin. E kom ditë. Pra tani do ham. A e para çkuq. Çashtu. Tani do ham. Apo çuam edhe pe çkym ka hamburger. Po kri. Hajde, hajde. Ka dalë moje që djalin det han. Mamam, djalë. Ja ujin, çetja ujin, ama ujin. Ama se. Hajde. Hajde po te para çkym kanë hamburger. Po si, hajde. Presim tani. Falënderit gjithë partnerët e Lëzhë Ekonomisë, shihemi javën e ardhshme të njëjtën kohë në TV1. Ciao. Ça din fëmia, ciao. Lëzhë Ekonomia, astronomia, ekonomia. Ça din fëmia, ciao. Lëzhë Ekonomia, astronomia, ekonomia. Lëzhë Ekonomia. I ço atë, si thon asaj, qofte. Qofte, që baba, po. Ti dërgosh organizmet atër, bërë krimi madho, vla. Po, zbëm jatë e pru. Zbëm atë, mi dhejt nuk i kësha hongë razve. Qashtu dhe, zbëm jatë e pru. Tani, kam dhe një pjesë aty ke fundi, mund ma lezosh që ke. Për brum e ke. Po. Po, të varat, plakla pastaj hanë me goj qelë. Këtë gjuar? Ku ha këshu robi? Po, kam dhe gjuar, pa, po. Prandaj, unë mendoj që kosovarët nuk kanë... Po, për së gjukë. Po, po. A, më në kanë gjukë kejtë. Së në kënë po, po. Qyshe prej një ljotë. Qyshe prej një ljotë. Qyshe prej një ljotë. Po. Gëne. Qyshe prej një ljotë. Re, flamë në rëqemi që punë. Po. Gëzimi i këtë flamë. Po. Punja, këtë që tonë. Po. Po e kena dhe gëzimin, i fjeshtëla më mra pak. Up! Për mes vishë, se vishë i kapë në trumë. Po. Zërsh! Logikonomia, teknologia, psikologia, sociologia. Logikonomia, mitologia, ekologia, patologia. Logikonomia. Logikonomia, etimologia, ideologia, meteorologia. Logikonomia, neurologia, ontologia, paleontologia. Logikonomia, radiologia, otorinolaringologia. Ça din fëmia, ciao. Logikonomia. Ky emision përkrohet nga